Buongiorno ragazzi e benvenuti nella quarta lezione di italiano. Quarta lezione, ma sì, mi cater. Cominciamo, ok? Oggi vedremo SC, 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 SC. Edhe këtu si gërmë që kemi parë herët e kaluara, e lexojmë në dy mënyra. Pra, SC mund ta lexojmë si SH ose si SC. Kur lexojmë SH, kur kemi afër i dhe e. Pra, mbajni gjithmonë mend mirë, kur kemi i dhe e afër, na ndryshon leximi i gërmës. Në atëre, t i shi. S c i e lexojm shi. Dhe s c e lexojm she. She. Kaq ishte, pra, vetëm me këto dy tinguj ose me këto dy zanore ne lexojm sh. S, C dhe O e lexojmë sko. S, C dhe A, ska. S, C dhe U, sku. Në rregull, edhe të gjitha bashkëngëllorët e tjera në mbrapa. Marrim disa shembuj. Kemi fjalën e parë. Si mund ta lexoni? Pra, S, C, E, SH. Shendo. Po marr të kuqe, të më pëlqen më shumë. S, C, E, pra? Shelgo. Shelgo. Po këtu, S, C, I? Shi, shi. Po këtu kemi shenca, shenca. Mund të ngatroni, dikush mund ta lexojë edhe shienca, nuk është gabim. Edhe shienca nuk është gabim. Po kemi shintilla, shintilla. A mi da lexojmë si sk. Pra këtu si sh, këtu si sk. Skala, skala. Skuza, skuza. Scommessa, scommessa. Scuccio, scuccio. Scrivo, scrivo. Scheggia, scheggia. Maschera, maschera, maschera. Pra S, C, H, E, S, C, H, E, S, C. Un secondo, shikota po io. Pra S, C. Maschera, pa dhe njerë, S, C, H, E, S, K. Dhe shakallo, shakallo, S, I, A, sha. Atërë, si që shikoni këtu, ju a kam ragrupuar, ti keni mirë në mëndje, ti mbani mirë në mëndje. S, C, I, le dëmë shi. S, C, H, I, ski. S, C, E, she. Dhe S, C, H, E, ske. Të katrorin këtu, ju lutem mbajeni mend shumë mirë, mbajeni mend mirë që mos bëni gabime kur të lexoni. Okej, apo këshilloj, ta mbajeni mend shumë mirë këtë, që kur shkoni pasaj te leximet mos keni problem. Këtë mos u merakoni se këto fjalë do t'i shikojmë te fjalori. Okej? Tani kalojmë te pjesa e dytë. Vedremo anche i gruppi GN, GLI. I gruppi GN, GLI. Pra do shikojmë grupet GN dhe GLI. Pse themi grupet? Sepse në qoftë se janë dy gërma i quajmë grupe. Dhe këtu kemi tre dhe i quajmë grupe, jo gërma tashmë. Atëherë G dhe N do lexojmë si një e shipes. Shumë e lehtë. Pra, ku shikoni G dhe N, automatikisht do lexoni një. Si për shembull, te fjala lasagne, lasagne. Kastanja, kastanja. Banjo, banjo. Në rregull? Kurse grupin GLI, GLI, do ta lexojmë li. Kujdesni, jo li. Li, duhet të ketë edhe jën. Në rregull? Këshill, kjo është një këshill shumë mirë sepse nuk do ta marrni asnjë vend. Sepse të gjitha lexojnë li, po nuk është li, po li. Duhet të keni edhe jën në mes. Pra, besoj se këtë në këshill se keni parë asnjë vend. Në rregull, mas ato që kam parë edhe nga italianët. Kemi familja. Famiglia, famiglia. Figlio, figlio. Aglio, aglio. Në rregull? Vuroret në një gjë? Pra dhe këtu po ju them në një truk tjetër, një këshill tjetër. Vuroret në një gjë? Po në qoftë shkruaj këto fjalën këtu. Ingleze ose globo. Si do ta lexoja? Sepse kam G dhe L dhe këtu. Po unë e lexoj ingleze, e lexoj globo. Pse nuk e lexoj si aty, si më lart?
bravo për shkapi, sepse nuk na vjen jana mbrapa. Në momentin që ne na vjen jana mbrapa, da lexojm li. Kur nuk kemi i nga mbrapa, e siç e pam tu o, do e lexojm gl. Nëse l'avete capito? Se sì, fate un like. Nëse po, nëse ju duket ju pëlqeu mësimi deri tani, jepni një like, comment, shpëndani video me njerëzit që kanë nevojë të mësojnë gjuhën italiane falas. Me qënë se rarasti të gjuhë italiane falas. Ka marrë shumë komente që thonë ku është mësimi gjuhës italiane falas. Urdhoni, mësimi gjuhës italiane falas, jemi të mësimi 4 dhe po e marrë nga fillimi. Mjafton që ju të hyni të kanali im dhe të shikoni videot. Keni më shumë se 900 video, janë të ragrupuara, pra janë me playlista. Keni video vetëm, që kam ragrupuar grupet vetëm me fjali itali, shqip. Në të pisa e dytë, dua të bëj një parashtrim ose të tregoj pa kanalin tim. Unë jam regjistruar në kanal që nga 2015, që atëre filloa të bëj video të gjuhës italiane, falas, pra në YouTube. Pse po e bëj këtë, po e them, sepse shumë veta më kanë dërguar mesazh, të mësimi falas, mësimi falas. Unë kam bërë shumë video se ku mund ta gjej mësimin falas. Po prapë, unë profesioni im është mësuese gjuhës italiane dhe bëj mësime online të gjuhës italiane. Në rregull, pra privatisht. Kurse të mësimet e YouTube-i keni falas. Të shikojmë një pasqyrë të kanalit. Edhe një, te kanali im do të gjesh 900 video për gjuhën italiane. Kemi playlistën e parë, mëso italisht për 30 ditë. Këtu ke 35 video. Hapi dhe shqyrtoj. Italisht për çdo situatë, që është edhe titulli i librit tim. Italisht për çdo situatë. Në qoftë do ta blesh online, shko tek linku që kam vënë poshtë tek YouTube-i, që do të 55 video. Hapeni aty dhe futuni se çfarë video keni. Kemi kurs italisht falas, tu do gjeni 60 video. Foli italisht, keni 28 video, keni foli në të tashmen, passato prossimo, imperfetto, futuro, i keni të gjitha këtu, ma dje kam bërë të gjitha foli që i përkasin gjuhës italiane, i keni aty të gjitha. Kemi pasaj fjallor italisht shqip, ke 96 video, në që ose juve mësoni këto 96 video, do dini edhe më shumë fjallë se italianin, këto jo siguroj. Italisht për fillestar, ke 127 video. Kemi italisht për call center, 125 video. Kemi italisht e doktori, për badante, shumë lojët të tjera, pra, sigur, të do mos tut për gjdo situatë. Kemi, janë dialogje të situatave të ndryshme. Dhe të kështë përgjigja, se ku mund të mësoni italisht falas. Këmë qarë duhet bëni nga na juaj dhe njerë kurajo, se janë shumë, si që shikoni 900, dhe vullnet. Në regull, dhe mund të mësoni ka shumë sa në qëmë të do një të bëni deri të bënjishi, unë i kam bulluar. Pra të gjitha këto këtu, shkojnë, ju qojnë deri të bënjishi. Okej, në qëmë se keni në një pyte, në një parqarësi, mund të leni si gjithmonë të komente, dhe si një dhe kurs, mund të më shkruani të kontakti që do lejtë të poshtë. Falim derit. Atere, sot do të njemi me artikolo determinativo. Artikolo determinativo, edhe pësë është gjatë, do të themi. Pra, determinativo, në e shuese. Do të dini që në Itali, si që keni parë, sidomos këtu duhet kënë kujdes moshat e mdhaja, sepse si që dini në Itali, kemi njëjet artikoli, pra gli artikoli, kemi njëjet. Dhe, duhet i vendosëm për para emrave në italisht, nuk mund të flasim në që të nuk vëmë për para. Ka imi situatat të veçanta, jo gjithmonë, kemi dhe situatat që nuk i vendosim, po po merim të situatat në përgjithme që i vendosim, përgjithsisht. Okej? Atërë, artikolo determinativo, nëjë shques. Nëjët e shqyora kemi il, la, lëm apostrof, li, le, në regull, pra edhe lo, në arva dhe lo. Kemi këto në njët e shuara. Të gjitha këto i përdorim para disa emrave të caktuar. Neve thot do mërëm vetëm me il. Do mërëm vetëm me il. Atere, le të shikojmë këto në njën il. Dhe është shëqëruar il libro, il cane, il quaderno, il tema.
Atëherë, çfarë mund të themi? Ku e vendosim nyjen il? Ku e vendosim? Atëherë, siç e shikoni këtu, në qoftë se ta bëjmë ato kryqe, siç e shikoni, këtu të gjithë temat që lexuam, me çfarë kanë filluar? Kanë filluar me zanore apo me bashkëngëllore? Kanë filluar me bashkëngëllore. Pra, të gjitha këto emra që kam shkruar këtu, kanë filluar me bashkëngëllore. Pra ja, ku na doli rregulli. Il e vendosim para emrave të gjinisë mashkullore që filloj me bashkëngëllore. Ok? Pra, lo mettiamo davanti ai nomi maschili singolare. Atëherë një që tjetër që duhet të ftoja të turiqave mundën është edhe mbaresat. Nërkë mbaresat. Te parti mbaresën o, te dyta kemi mbaresën e, te treta mbaresën o, dhe te fundi mbaresën a. Në qa përfundimi duhet arim të anik të neve? Arim të përfundimi që themi. Mbaresat në gjithnim mashkullore mund të jenë me o, mund të jenë me e, edhe mund të jenë me a. Ajo e përgjithshmja që themi është ajo që mbaron me o, pra shumica. Po kemi edhe përjashtime. Përjashtim është kjo këtu, që mbaron me a. Në rregull, sepse kur do shikojmë femororën, do shikojmë që mbarojnë femororët me e. Po ja që kemi edhe disa përjashtime të gjinisë mashkullore që na mbarojnë me a. Okej, okay? Këto janë më të pakta, po e që ekzistojnë. Pastaj kemi edhe ato, që ato që mbarojnë me o janë të përgjithshme, po shumë 80%. Ato që mbarojnë me e janë 60%, dhe ato që mbarojnë me a mund të janë 20-30% e fjalëve. Kile, duhet mbaroj me o, e, o, ose a. Allora, adesso conosceremo i verbi andare, shkoj, venire, vi. Ju lutem shumë, kini kujdes, mos ingatroni me njëra tjetrën. Pranda i apë të dyja bashkë, ta kini të qartë, kush është njëra dhe kush është tjetra. Pra mos e bëni si folja, mos e bëni si folja e esere dhe avere, që deri këtu shkoni mirë, pas e ingatroni me tjetër. Shkoj, io vado. Tu vai, lui lei va, noi andiamo, voi andate, loro vanno. Pra unë shkoj, ti shkon, ai shkon, ne shkojmë, ju shkoni, ata shkojnë. Venire, vi. Io vengo, un vi. Tu vieni, ti vien. Lui lei viene, aia io vien. Noi veniamo, ne vim. Ju vini, voi venite, ju vini. Loro vengono, ata vin. Venire, kujdes. Pra, me tu e kemi vjeni dhe me le e kemi vjene. Kujdesim baresat. Pse e shënoj këto, sepse e di që këtu mund të gaboni, pra nda jo apo i të qartë, kujdes mos gaboni këtu. Tani, si sa më dherën e kaluar, pa tani duke qënë se po rritemi, kemi mësuar tani me të mësimi 4, duke bëjmë një ushtrim, do shikojmë se mund të përdorim foren esere dhe avere. Pasaj, mbas e të keni mësuar këto, do bëjmë edhe këto të ushtrime. Në regull, jeni gati? Tere, kjo është ushtrimi. Ka marrë 3 me foljen esere dhe 3 me foljen avere. Okej? Okay? Ju uroj shumë sukses, shpresoj të dilni mirë, sepse në çfarë dilni mirë, domethënë që e keni mësuar shumë mirë mësimet e para. Kemi esere. Pse e vendosa në këtë formë? E vendosa këmbë të librat. Pra kemi foljen esere. Kemi foljen esere. Edhe duhet të plotësojmë këtë vendin bosh këtu. Ta plotësojmë me foljen esere. Kujdesni. Jo esero. Jo esero, po e them dhe njëherë. Duhet ta zgjedhojmë foljen. Folja esere si zgjedhohet? Io sono, tu sei, lui lei è, noi siamo, voi siete, loro sono. Ktu. Atëherë, pse po ndalojte kjo? Po ndalojte kjo sepse shikoj që bëjmë shumë gabime. E kam io. Io si bonte esere? Io sono. Oh, io sono. Io sono. Pra do themi io sono albanese. Io sono albanese. Un jam shqiptar. Kujdesni. Dhe themi dhe për gjini mashkullore dhe për femorore. Edhe un do them io sono albanese dhe dikush që është gjini mashkullore do thot io sono albanese. Ok? Io albanese. Io albanese është gabim. Atëherë kemi prap esere. Që da bëjmë? Pra ne jemi shqiptar. Noi siamo, oh, noi siamo albanesi. Noi siamo albanesi. Tani italisht është si ta kapër, oh, na shkojmë mendja direkt. Këtu në njëjë të kishim albaneze.
Në shumë të nga u albanezi, janë një pikë që du të kapni, në regu? Atërë, esërë, esërë, kemi në shumës, qëfar të vendosim këtu? Loro sono kosovari. Loro sono kosovari, ata janë kosovar. Tani vazhdojmë, si dolët këtu? I gjetët direkt? Bravissimi në qovë se keni gjetur. Avere. Avere voi? Avete. Voi avete ragione, ju keni të drejtë. Prap me avere, me tu, tu hai due fratelli, ti che di valenza. Noi abbiamo, oh, noi abbiamo freddo, noi abbiamo freddo, ne che mi ftoq. Atëherë, në qoftë do të punosh, mund të shkosh te interneti dhe të shkruash ushtrime, esercizi, esercizi con essere e avere. Esercizi con essere e avere do të dalë një formë tillë dhe mund të ushtroheni sa pjesa e fundit që është il lessico. Doja të falenderoj shumë për komentet që më keni dhënë përsëri dhe te videoja e fundit. Faleminderit shumë. Mos harroni ju të shikoni çdo javë të njëjtën në orën 7. Në qoftë ju pëlqejnë videot, jepni like, koment dhe shpërndajeni. Il lessico, pra il, me që e morëm sot, il lessico, fjalori. Dhe kemi fjalet e reja. Në qoftë nuk kam bërë në një fjalë, më kalin të koment që ta përkthej. Skomessa, skomessa, bast. Shakallo, shakallo, çakall. Shi, ski. Maschera, maschera, mask. Scintilla, scintilla, scandie. Scelgo, scelgo, zgjedh. Scendo, scendo, zbrez. Scala, scala, shkall. Në rregull? Në rregull? Atëre, është mirë që ti mësoni përmendësh dhe për çdo pyetje mund t'i lëni të komentet dhe ju ftoj, në fakt do ta bëj në fillim, por tani u kujtova. Ju ftoj të keni një këmbgulje në gjuhën italiane. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që filloheni dhe merrni si një rrugëtim. Pra, kemi ecje të ndryshme. Dikush është më i dhënë për gjuhën, do ecë më shpejt. Dikush është mesatar, do ecë pak më ngadalë ai tjetër. Dhe dikush që i do avash avash, por shumë moshat e mëdhaja. Në rregull, pra nuk mos u krahasoni vetëm me tjerë, pse ai ka më shumë e ka mësuar. Ju çdo njeri ka rrugëtimin e vet. Por duhet ta merrni si rrugëtim. Do keni uljet dhe ngritjet, pra njëherë do jeni shkurajuar, do ta lënë u mërzita. Njëherë tjetër do ju dalë një punë, por ju them, mos e lini pas dore, edhe në ditët kur jeni të shkurajuar, 5 minuta hapeni fletoren, 5 minuta hapeni një video. Gjithashtu, për ta mësuar, nuk mjafton ta shikosh vetëm një herë videon, sepse siç e kam thënë një herë tjetër, kjo nuk është recetë gatimi. Kjo është tamam mësimdhënie. Pra, për ta parë, unë ju ftoj që ta shikoni 3 herë videon. Pra, një herë jeni një vështrim të përgjithshëm, pastaj marrim shënime, pastaj e mësojmë. Di që ka njerëz që i ndjekin këshillat, prandaj jap, sepse e shikoj edhe te komentet. Në rregull, këto ishin dhe këshillat e mia për sot dhe njëherë kujdesi mënyrën se si shkruajmë. Pra, është shumë e rëndësishme dhe mënyra se si shkruajmë, jo vetëm si flasim. Duke ju uruar një javë sa më të mirë, rishikohemi në javën tjetër. Ci vediamo la prossima settimana. Arrivederci!